Mbretëria e Bashkuar është një mbështetje e kaheshme e suverenitetit dhe pavarësisë së Kosovës. Ishte i prej përfaqësuesi Mbretërisë së Bashkuar në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ai ka deklaruar se po ashtu Mbretëria e Bashkuar do të punojë për vendime pozitive në Këshillin e Evropës. Serbia e Rusia në Këshillin e Sigurimit kundërshtuan procesin e antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Aty Serbia dhe Rusia propagandojnë kundër Kosovës, kanë bërë të njëjtin version, akuza për NATO-n e Kosovës, fjalë përsëritëse. NATO na akuzojnë që ka shkelur të drejtën ndërkombëtare, kur ndërhyrin në Kosovë dhe quajti pavarësinë e Kosovës si të njanshme. Përkundër se ka një verdikt të gjykatës kushtetuese të drejtësisë, që qartëson që pavarësia e Kosovës 17 shkurt 2008 nuk ishte në kundërshtim me të drejtën ndërkombëtare. Një fakt të tillë mbështetjen e suverenitetit të Kosovës e rithekse sërish Mbretëria e Bashkuar. President, Mbretëria e Bashkuar është një mbështetje e kaheshme e suverenitetit dhe pavarësisë së Kosovës. Ne vlerësojmë përpjekjet e qeverisë për të forcuar sundimin e ligjit dhe mirëprisim zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2016. Për pronën e manastirit të Deçanit, ka thënë ai. Përpos kësaj, Mbretëria e Bashkuar ka kërkuar që përgjegjësit e sulmit terrorist 24 shtatorit në Banjs të dënohen, kërkohet që procesi i dialogut të avancohet si rruga për stabilitet, pasi si shtuhet nga përfaqësuesi i këtij shteti, mungesa një marrëveshje gjithëpërfshirëse rrezikon rajonin.